Unë jam Helga Cacani dhe jam milionere e parë në Shqipëri me anë të social media marketing dhe AI, inteligjencës artificiale. Kam punuar prej 13 vitesh në social media dhe ja kush janë gjërat që unë mund të të mësoj ty. E para, mund të të mësoj të menaxhosh rrjetet sociale për bizneset e tjerë ose për vetë biznesin tënd. E dyta, mund të mësoj të punosh si virtual assistant, pra duke punuar si një asistente virtuale për biznese jo vetëm në Shqipëri, por kudo në gjithë botën ku ti mund të dëshirosh të punosh. E treta, mund të të ndihmoj të punosh si community manager, të menaxhosh komunitete të mëdha, si për shembull ky komuniteti që ne kemi këtu në rrjetet sociale. E treta, të mësoj çdo sekret lidhur me inteligjencën artificiale, si ta vësh inteligjencën artificiale në punë për të krijuar lirinë tënde financiare, për të bërë para online dhe, pse jo, për të krijuar milionat e tu të parë me anë të agjencisë social media apo AI që ti mund të krijosh. Dhe të gjitha këto falë mjeteve no code që sot inteligjenca artificiale ofron. Bota online, mos harroni që ju ofron një mundësi të jashtëzakonshme për të krijuar lirinë tuaj financiare. Dhe është kryefjala e momentit. Dhe ju nuk e keni idenë se çfarë akoma fshihet dhe na rezervohet për të ardhmen tonë. Është momenti që ti të kapësh mundësinë dhe mos lësh asnjë sekond të kalojë. Çdo kush që nuk kupton rëndësinë e digital marketing, e inteligjencës artificiale, social media marketing, do të mbetet pas dhe do të zëvendësohen nga ata persona që e dinë rëndësinë e tyre. Mos keni frikë se asnjë botë digjitale, asnjë AI nuk do t'ju marrë vendin, por ai person që di ta përdori atë është e padiskutueshme që do t'ja marrë. Komento më poshtë "Spark" dhe unë do dërgoj informacione se çfarë duhet të bësh për të përfituar nga të gjitha risitë që bota online sot ofron në favorin tënd ekonomik.